Bonjour les élèves. Aujourd'hui, on va rappeler le passif, la première séance, et la deuxième séance, on va travailler avec les exercices sur le passif. Forma pësore pra, është përsëritje. Résultat d'apprentissage, rappeler la formation de la voix passive, identifier la voix active de la voix passive, transformer les phrases à la voix passive. Pra forma pësore, rikujtojmë formën veprore. À la voix active, le sujet accomplit l'action exprimée par le verbe. Në formën veprore është kryefjala e cila kryen veprimin e shprehur nga folja. Le professeur explique la leçon. Donc, le professeur, c'est le sujet, explique le verbe et la leçon, c'est complément d'objet direct. À la voix passive, le sujet subit l'action exprimée par le verbe. La leçon est expliquée par le professeur. Ndërsa në formën pësore, kryefjala e pëson veprimin e shprehur nga folja. La leçon, sujet, pra mësimi i cili ishte kundrinori drejt në fjalinë veprore, bëhet kryefjala e fjalisë pësore. E explique, verb, po ta vini re, e dini që në fjalinë pësore futet folja ndihmëse, jam, dhe folja explique në fjalinë veprore është pjesore e shkuar, pra bëhet pjesore e shkuar. Par le professeur, complément d'agent, dhe profesori, i cili ishte kryefjala e fjalisë veprore, bëhet plotës kallëzuesor në fjalinë pësore. Le complément d'agent est souvent introduit par la préposition par. Plotësi kallëzuesor shpeshherë është i paraprirë nga parafjala par, nga në gjuhën shqipe, por jo vetëm. Mund të paraprihet dhe nga parafjala d. Exemple, la souris est mangée par le chat. La majorité des verbes sont suivis de par. Pra, shumica e foleve janë të paraprirë nga parafjala par. La souris est mangée par le chat. Certains verbes sont suivis de de. Disa folje janë të ndjekura nga d. Exemple, le pré est entouré d'arbres. La route est bordée de peupliers. Les murs sont décorés de tableaux. Il est aimé de tous. Ja dhe lista disa nga foljet të cilat shoqërohen nga parafjala d. Pra janë të ndjekura nga parafjala d. À la voix passive, le verbe se conjugue toujours avec l'auxiliaire être, pra në formë pësore, dim që folja zgjidhohet gjithmonë me foljen ndihmëse jam. Folja ndihmëse jam vihet në të njëjtën kohë, pra në kohën që është folja në fjalinë veprore, plus pjesorën e shkuar të foljes së zgjedhuar në fjalinë veprore. Për shembull, le jardinier ferme le robinet. Voix active. Dans la voix passive, le robinet est fermé par le jardinier. Folja jam, në kohën e tashme si dhe në të njëjtën kohë, pra që është edhe folja ferm në formën veprore, plus pjesorën e foljes fermé, par le jardinier. On continue avec l'imparfait, futur, passé composé, plus que parfait et conditionnel présent. Në formën pësore, pas disa foljeve, devoir, pouvoir, sembler et paraître, la transformation est faite avec l'infinitif. Në formë pësore, pas foljeve duhet, mund, dukem, paraqitem, transformimi bëhet me infinitivin sepse janë folje modale.
Forme active. Elles devront compléter le formulaire. Forme passive. Le formulaire devra être complété. N'oublie pas. Remarque. Quand le sujet de la voix active est on, le complément d'ajout est sous-entendu. Kur kryefjala në formë veprore është për emër pacaktuar on, nuk ka plotës kallëzuesor. Voix active, on avait acheté les billets. Voix passive, les billets avaient été achetés. Attention. Toutes phrases actives ne peuvent pas forcément être mises à la voix passive. Pour transformer une phrase à la voix active en une phrase à la voix passive, il faut un COD qui deviendra sujet. Il faut une phrase avec un COD. Exemple, je pars demain en vacances. Impossible de transformer la voix. Pra jo të gjitha fjalët mund të vendosen në formën pësore. Për të transformuar një fjali nga forma veprore në formën pësore, duhet patjetër që fjalia të ketë një kundrinor të drejtë, e cila do të bëhet kryefjalë në fjalinë pësore. Merci.